qytetarët kanë kërkuar të protestojnë, kanë qenë qytetarët ata të cilët kanë dashur ta iniciojnë një protestë për një arsye të caktuar, për një pakënaqësi. Mendoj që gjatë gjithë kohës kjo ndodh për një arsye shumë thjesht sepse për shumë në protestat në tregoni një rast. Për shumë nga po ju them, ne iniciuam për gjatë kohës së verës, po themi një protestë në formën tonë për sa i përket plazheve. Dhe çfarë ndodhi? Çfarë ndodhi? Për qënë të sinqertë, ne nuk mund të ishim në çdo moment në gjithë bregdetin shqiptar. Nuk është mundësia për qënë të tillë. Gjatë kohës ne ishim në Shqipërinë e Mesme, pra ishim në Durrës, kemi marrë shumë kontakte, që ata më pas e bën dhe vetë protestën, ku ne asistuam sa mundëm, por nuk mundeshim dot për qënë. Pjesa e jugut, për shembull, kanë qenë një pjesë gjiri atje, të cilët arritën të thynë dhe garde që ishin ndërtuar nga privat të paligjshëm. Dhe arritëm bën këtë gjë duke dërguar foto gjëra, kjo nuk do të thotë se ne e iniciuam atë gjë. Ata u nisën nga diçka dhe absolutisht është prapë meritë tyre që u ngritën. Dhe të ngrihesh pa qenë me një organizator është shumë më e fishme, shumë më e shëndetshme se sa vjen një organizator që në fund ka hequr dhe pagesën e rrugës apo ka dhënë një gjë xhepi që ti mund të hash, mund të pish diçka. Nuk po them për të intimiduar, e kam fjalën që heq një farë shpenzimi dhe ti thua shpenzimin nuk e kam paktën po shkoj. Ndërkohë që këta njerëz të cilët ngrihen vet apo qoftë edhe grupive të caktuara i qasen vet, ata kanë marrë përsipër po themi edhe çdo lloj argjimi energjie, sepse pagesa mund të jetë e fundit, por çdo ka energji të shpenzuar çdo lloj proteste e tillë dhe patjetër që ka. Un konkretisht di këtë sepse na kanë shkruar ne, por jam i sigurt që në çdo lloj momenti që një grup njerëzish ngrihen, kur ata nuk janë këto partitë e vjetra sepse njerëzit nuk duan të qasen më partitë të tilla, atëherë jam i sigurt që ka mesazhe të tilla që duan të ofrohen.